si ti rezistoni dëshirës për ëmbëlsira. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Të jesh rezistent ndaj ëmbëlsirave nuk është vetëm çështje vullneti, por edhe se çfarë zgjedhim ne të vendosim në tryezë. Ëmbëlsirat, biskotat, çokoladat dhe akulloret gjithmonë kanë tendencën që të na mbëjnë për vete. Por disa studime tregojnë se një tejkalim I masës së këtyre produkteve nuk është I mirë për shëndetin dhe fillojnë probleme me obezitetin dhe diabetin. Me pak fjalë, sa më shumë ti konsumoni, aq më shumë ju rritet dëshira për t'i ngrënë duke shkaktuar një mekanizëm të dëmshëm për shëndetin. Por si mund t'i rezistoni? Shmangni fruta të pjekura, përdorni erza, konsumoni më shumë perime.